Jemi në momentin e intervistës, të bo, që interviste që na pret. Por... Të zi bërë ti i trëmbe, po do jetë... Bo, sa interviste bukur që na pret. Po, interviste bukur, po në fakt, ajo që më shqetson mua është që ne nuk do flasim fare, se me atë vulkanin që kemi marrë sot, zdo na bire rira dhe asë të bëjmë pyetje. Sa hal ka mund, po japim njerë si vin dhe pastaj këthejemi me personaj. Monika Kryemadhi, politikanja shqiptare që ka përjetuar profesionalisht çdo etapë të demokracisë në Shqipëri, është diplomuar në degën e biokimisë në Fakultetin e Shkencave dhe njëkohësisht është një nga nismëtarët e fresh, vend i cili i shënjoi jo vetëm nisjen e një karriere të gjatë në politik, por dhe gjetjen e partnerit të jetës, kryeparlamentarin Ilir Meta. Sot, çifti më i famshëm i politikanëve shqiptar qëndrojnë në krye Televizie Socialiste për Integrim dhe janë prindër të tre fëmijëve të mrekullueshëm, Borës, Besarit dhe Erës. Monika vjen sot në thumb për të rrëfyer gjithçka tjetër veç politikës, për ta njohur më mirë Monën që të gjithë pëlqejnë. Përshëndetje dhe faleminderit shumë për pranimin e ftesës tonë. Faleminderit juve që pranuat të më kishit pjesë të emisionit tuaj. Ne e bëm me shumë kënaqësi. Unë personalisht dua ta nisim direkt me rrëfimin e sekreteve. Unë po të shikoja, kam qenë parë që e shikoj, e vëzhgoj. Na jep pak recetën e kësaj rinisë dhe kësaj freskie. Unë kam një shoqe time që është mjeke, që është një nga mjeket më të mira në Itali, e cila më orienton gjithmonë që të ushqehem mirë dhe gjithmonë të bëj një kontroll dhe check-up të gjithë analizave të trupit tim, që është shumë e rëndësishme, sidomos për gratë si puna jonë që i kalojnë të mbi 40. Sigurisht që me zhvillimet e shkencës dhe të teknologjisë kemi dhe pak ndërhyrje nga jashtë, pra duke filluar aktualisht jam në një proces peeling që rripet lëkura, e cila bën një tip liposkaltër, e cila është bërë me acid. Por gjithashtu shumë është përfolur edhe rënja e madhe në peshë, eleganca. Ja, për shembull, kur të dalim nga intervista do t'ju atregoj ato ilat, ato gjërat e dietës janë, është një dietë spitalore që po prap ma ka dhënë kjo mjekja doktoresha, plus pastaj ka të bëjë edhe me heqjen e eliminimin e brumrave dhe faktikisht kjo ka qenë një dietë shumë e mirë, sepse nuk të lejon që ti të marrësh kilet edhe kur e ndërprerë. Dopsimi jot ka ardhur në ditën komit dopsimin e Ilirit. Jo. Ishte gjë një sfit? Jo, Ilirit. Jo. Tashi jo. Ta tregoj këtu sepse një nga arsyet që u dopsova dhe më nat ishte sepse Iliri u dopsua dhe unë u dyfishova. Po të shikosh Ilirin në mëngjes, ka vezën e zier, ka specin, ka domatën, ka zezavatën. Nuk abuzon. Nuk abuzon. Bukën Iliri nuk e fut fare në gojë. Tani? Tani. Me regjimin e ri, ka gati 4 vjet që e bën këtë gjë, pra Iliri nuk ushqehet me peshk kryesisht dhe me supra. Pra shumë i kujdesshëm sallatrat. Është shumë i kujdesshëm në të ngrënë. Dhe unë para një viti e gjysëm, ishim në një ngushëllim familjar dhe pavarësisht avesha një fustan të zi. Që ishte dhe i derdhur, edhe e thaja që prap do dukesh ai çiksi më e dobët, e shumë. E i gjeri normal me kostum të zi dhe gjithmonë jam thosur që kur dalin televizor njerëzit marrin telefon dhe më thonë, "Ua sa e bukur, ua sa mirë, ua sa." Hera pa një dëntimi që njerëzit thonë, "E të mërshme, dy herë më e gjerë se Ilir Meta ishe." Do të thotë gjë më të tmeshme se ajo nuk kisha dëgjuar ndonjëherë në jetën time dhe aty u të lëndoi kjo gjë? Më dhimbti në shpirt, jo më lëndoi. Dhe sot e kësaj ditë më bëhet kështu si sikur më merret fryma kur e dëgjoj një gjë të tillë. Kur e kujton nuk i vjen të fusi bukë në gojë, kam jo, për të kur. Tani për shkakun u bëra pishman që nga ato dy gjërat që ishim aty poshtë, domethënë dhe më kapi kështu si dhe më një herë u bëra shumë keq. Dhe thashun do filloj dietën. Si është Monika si mami? Ka momente që normalisht mundojmë të suportoj fëmijët. Janë shumë të mirë, mashallah, mos ti marrëm psysh, janë shumë të sjellshëm, shumë korrekt. Nuk janë fëmijë të llastuar, pra nuk kërkojnë gjëra të cilat janë të pamundura. E kuptojnë deri ku e kanë cakun e tyre. Sigurisht që ata janë fëmijë që janë rritur në një ambient, me thënë të drejtën, sa edhe komod, po themi që ndoshta shumë të tjerë nuk e kanë, por e kanë dhe shumë të privuar nga shumë gjëra të tjera që të tjerët i kanë. Dhe ndoshta cilat janë këto caqe që i keni vendosur se më bëret kurioze? Mënyra e të shpenzuarit një e para. Që do të thotë? Që do të thotë për shembull, kanë një kuotë si gjithë fëmijët e tjerë? Kuota mendohet 2000 lekë në ditë. Pra, që një shishe ujë ose një gjë që ti mund të hash që të duhet në shkollë. Je ti personi të cilit i rrëfen dhe i thon ato sekretet e tyre? Po, faktikisht. Po ti tani na thuaj të drejtën.
i trafton në thonjza, ja thua me vrap Ilirit, pasaj që shikojnë se këshu me tha me sari, këshu me ta mora. Jo, në fakt, me Ilirin unë kam debat ku vjen puna që unë për shumë kërkoj logarike mësime. E dhe, mos më lodhni shumë, thot, mos më soni shumë. Dhe ndërko, kur vinë listat e notave që jam bloz, a im thot mua që, që ofta shu, le ta lën shkollën, futen punë, në ndekte, orë zotri, kur unë i them sa, ti ju thu mos më sa, tani mos më bëj mua presion, ti, se presion e njam, ku qkoj, me unë vetëm të plas. Qfar bën kur ke një moment blackout, po them kur janë një pik që... Heq prizën, fik telefonin, nuk dal nga shpia, nuk bëj dush, nuk laj dhëmbët, nuk ha buk, nuk bëj azirë, rinë krevat, shof televizor digital, qaj, shkakoj, dhe më thënë, sëpse nuk kam mënyrë tjetër kur unë mund të lëviz dhe t'iki, sëpse edhe duash t'ikësh gjukundi ja shtetit, nuk e ku ikën, sëpse o do ikësh qift, që ne e kemi shumë vështirë të lëvizim qift bashkë me njëri tjetër, shumë rrallë, ose dhe më thënë, kur ikën ti, kur konë pushimin tënë me këtë, edo me pjesën tënë dhe më të mirë tjetës tënë. Ta vitë u putë bashkë? 22. Ta në thoi pak, si ta, si e mba? 23 bëjmë tani njëna. Këtë romantën dhe pasionin gjallë? Puna. Dhe bëthën, në përgjithësi burrat ose gratë nuk duan që të punojnë me njëri tjetërin bashkë. Por faktikisht ne të dy nga që kemi punuar bashkë, kemi lidhur në punë dhe ndoshta në një farë mënyrë dhe gjithë sfidat që kemi pasur, se ndoshta po ta kishim pasur limonadë si ca tjerë, mund mos ishim lidhë kaj shumë. Por që ne nga çdo vit kemi nga një luftë, nga një betejë, nga një sfidë, ajo të lidh më shumë dhe aty e kupton se si ta, se sa ti e do njëri tjetrin dhe se sa shumë bën ti për njëri tjetrin. Po mirë, këto dy tipa që jeni, ju jeni të dy dominant, të dy lidera, të dy dash, të dy vulkan. Po si jap, nuk plaseni kokë me kokë? Po s'ka se jemi plasma përpara, po tash kemi më marrë bëjmë këto rrugët që gjithmonë devion gruaja, të riqet gruaja. Ashtu ë? Absolutisht. Është kjo arsyeja pse edhe pse jeni futur të dy në të njëjtën kohë politikës, Iliri ka arritur më shumë se sa ti? Iliri e ka të lindur ato. Nuk është se e ka të lindur, e ka dhe të fituar, sepse Iliri është një nga politikanët që është shturmuar më shumë nga gjithë në Shqipëri. Me drejt pa drejt, nuk më ngel mua që ta them atë. Kur ka pa një moment që je mërzitur, ke thënë, ah, kur të lashëm ty të arrije më shumë, kur nuk çava unë çik më shumë, kur nuk u bëra unë kryeministre. Në fakt, e mendoj në një aspekt tjetër, edhe mund mos isha asgjë. Thua me këtë tip që ke? Po. Po nuk kisha ndonjë burr që të më rrifte 10 herë në ditë për shembull. Po do të kishte ndenjë nga shtëpia. Po do kishte ndenjur. Se mendoj që është çësia e nga shtëpia. Nuk kishte ndenjë nga shtëpia. Do isha marrë me do kisha objektiva të tjera. Mendon që është çësia e Ilirit në politikë që të ka bërë vetë. Po them që po. Ka vlerësuar edhe kapacitetet e mia, sepse nëse unë për shumë kam dashur shumë herë të rikëshem vetë nga politika. Kam dashur të merrem për shumë me mësim dhënien, kam dashur të merrem me biznes për shumë ndryshe, kam dashur të merrem me gjëra të tjera. Por Iliri nuk më ka lejuar, nuk më ka lejuar të gjë, sepse ka thënë si mund të bësh një investim kaq të madh dhe ti ta hedhësh. Dhe faktikisht shpreha më e mirë që më ka thënë ai është që unë jam marr shumë të rinj. Dhe ka thënë ti nuk mund ta lësh këtë punë derisa këta të dalin dhe të bëhen zotët e vetes. Një gjë që më bën shumë përshtypje sepse zakonisht një shtresë e caktuar domos politikanët apo biznesmenë, njerëz të rëndësishëm të këtij vendi duket sikur kanë një lloj shkëputje nga realiteti dhe këtë e shikojmë edhe në debate të ndryshme politike. Ajo që vjen re bëjnë teatër në debatet politike, kemi të sinqertë. Bëjnë teatër. E di se çfarë do? Absolutisht, ne gjithë jemi konscient. Sepse përqasja jote me realitetin për shembull është që unë di të them, ka disa lloje. Neve që ka disa lloje njerëzish, ëh. Por që bindur në debate politike njerëzit hynë dhe kanë një mesazh politik të cilin duhet ta riprodhojnë dhe ta thonë atë. Sigurisht, po, hynë rol. Sigurisht janë kompromise dhe konjunktura që bën politika vetëm me grupe të caktuara interesi. Nëse nesër si asgjë, kush është frika më e madhe? S'kam frikë fare. Nuk kam frikë sepse unë në jetë jam munduar të bëj gjëra të cilat t'u bëjnë mirë njerëzve, mos t'u bëjnë keq, mos shkel parimet e Zotit dhe të ligjet e shtetit. Unë besoj shumë në Zot, që t'jem e sinqer, e besoj dhe them që Zoti ekziston dhe secili si sot në vërtetë gjithë jemi laps në dorën e Zotit pas së cilës. Ke marr provat e ekzistencës së Zotit ti personalisht? Po. Ka pasur një moment? Unë jam e pagëzuar. Ëh? Jam e pagëzuar. Ka pasur një moment që unë kam bërë, e kam provuar Zotit. Që ti më sinqer, do Zoti ma ka kthyer. Se më jesh në politik, por ama unë mendoj që vendi yt është televizioni. Ti ke humbur kot për të qenë në televizion, Monika, e ke menduar ndonjëherë? Unë kam para shumë viteve, ishte ajo dilema që çfarë do bëj dori politik, të merr me biznes, i kam pas propozuar Zelina Kukës atë pse nuk bëjmë Dominika Inë. Dhe gjithmonë më ka pëlqyer emisionet e humorit, sepse i vlerësoj që të bësh humor është tregon zyrtësi, që të jemi të sinqertë, tregon inteligjencë dhe tregon shkallë shumë të lartë të qoftë edukimit, qoftë arsimimit, qoftë edhe të mirësisë, nuk diskutohet. Figurat politike janë ata që sulmojnë, thonë ta më shumë në programet e humorit, nuk ju ngel atri?
Për momentin të vjen pak keq, sepse unë nuk mund të them që jam prehekuri, janë emocionet, se janë normal që të vjen keq, po s'është vërtet kjo, s'është vërtet ajo. Megjithatë nuk ka si gjë të keqe, sepse fundja fundit këtu tregon që edhe një politikan është me zemër të madhe. Pra, edhe kur ti e sundon dikush tjetrin, ose ti ja ke lënë shkakun, ose ai është keq informuar. Detyra është e jotja, mos i lësh shkak ose informoje. Monika Kryemadhi e madhe, unë kaq kisha. Jo, për çdo batutë që bën dhe për çdo thumb që bën ndaj çdo politikani, çdo njeri që të merr telefonin revoltuar, thuaj, "Ok, ose më tregot vërtetën, ose nëse ti e ke bër, thuaj më fal." Na dha dhe këshilla. E bukur kjo. Po çështë e madhe. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve shumë dhe dua t'ju uroj Krishtlindjet dhe vitin e ri, edhe pse është fillimi i muajit. Gëzuar edhe juve. Gëzuar.